Kampionati i ri i futbollit do nis nga lushja për ekipin e Vllaznis. Ka qenë ky verdikti i goglave të shortit, short kyç është hedhur paraditën e së martës në zyrat e Federatës Shqiptare të Futbollit. Për ta hedhur atë kanë qenë të pranishëm sekretari i përgjithshëm i federatës Ilir Shulgu dhe shefi i sektorit të garave Lucien Nyrishmi. Në praninë edhe të përfaqësuesve të klubeve janë përcaktuar edhe numrat për secilën skuadër. Vllaznisi ka takuar numrin 7 dhe sipas skemës së përcaktuar ajo do të luante në transfer. Vetëm pak çaste më vonë është përcaktuar edhe kundërshtari i saj i javës së parë që ishte lushnja. Në këtë mënyrë kuqë blut ndeshin e parë të kampionatit të 79 kombëtar të futbollit do ta luajnë ndaj njëri prej debutuesve të Superligës. Ky takim do luhet më 9 shtator në stadiumin Rozaxhiu të Lushnjës. Sakaq në javën e dytë Vllaznia do pres në Loroboriçi të Utën, ndërsa në javën 3 dhe 4 Shkodranet do të kenë dy transferta, fillimisht në Gjirokastër me luftëtarin dhe më pas në Laç. Në javën e 5 ndërkohë do jetë sfida e dytë në Shkodër, këtë herë përballë Flamurtarit. Në javën e 6 Vllaznia do udhtojë drejt Kamzës dhe këtu mbarojnë sfidat më rivale direkt, ndërkohë që tre ndeshjet e fundit të fazës së parë Shkodranet do e luajnë me tre ekipet më të mira, fillimisht me Partizanin në Shkodër e më pas në Kukës dhe faza do të mbyllet duke pritur Skënderbeun. Në pamje të parë konsiderohet një short i favorshëm për Vllaznin, megjithatë të presin çfarë do të ndodhë deri në shtator kur do të nisë kampionati.